sagrate de cuore sfrutti barco Tău, Iisuse. Sfântă Maria, Mărie, Domnul Tatar, și mântuie să fie Amen. The Father Marie, your closer, so ti mette de cuore, invece sagrate de cuore sfrutti barco Tău, Iisuse. Sfântă Maria, Mărie, Domnul Tatar, și mântuie să fie Amen. The Father Marie, your closer, so ti mette de cuore, invece sagrate de cuore sfrutti barco Tău, Iisuse. Sfântă Maria, Mărie, Domnul Tatar, și mântuie să fie Amen. Father Marie, your closer, so ti mette de cuore, invece sagrate de cuore sfrutti barco Tău, Iisuse. Sfântă Maria, Mărie, Domnul Tatar, și mântuie să fie Amen. Father Marie, your closer, so ti mette de cuore, invece sagrate de cuore sfrutti barco Tău, Iisuse. Sfântă Maria, Mărie, Domnul Tatar, și mântuie să fie Amen. Father Marie, your closer, so ti mette de cuore, invece sagrate de cuore sfrutti barco Tău, Iisuse. Sfântă Maria, Mărie, Domnul Tatar, și mântuie să fie Amen. Father Marie, your closer, so ti mette de cuore, invece sagrate de cuore sfrutti barco Tău, Iisuse. Sfântă Maria, Mărie, Domnul Tatar, și mântuie să fie Amen. The Father Marie, your closer, so ti mette de cuore, invece sagrate de cuore sfrutti barco Tău, Iisuse. Sfântă Maria, Mărie, Domnul Tatar, și mântuie să fie Amen. The Father Marie, your closer, so ti mette de cuore, invece sagrate de cuore sfrutti barco Tău, Iisuse. Sfântă Maria, Mărie, Domnul Tatar, și mântuie să fie Amen. The Father Marie, your closer, so ti mette de cuore, invece sagrate de cuore sfrutti barco Tău, Iisuse. Sfântă Maria, Mărie, Domnul Tatar, și mântuie să fie Amen. Gloria Patri, Filii și Spiritului Sfânt. Ciò che per l'uore del luore soia per cuore non hai qui. O Iisuse, n-ai fai păcate lumea, n-aș pe dobre clase să feri, dai cioi de cele ce spirită, forse famosa ta ce calma și nevoi părtășirea noastră. În misterile Sfântă Cuvimii, Dumnezeu iubirea de raie de Iisuse, nu pot pilate. Că toată perdiciunea e tot ne cal paetona si palinde paetoretam e nos naler che vie mesul timpor na di rongai feci. Amen. Shantia Marina na etui tu pernema catare ta shantil tu de Christon. Amen. Shantia Marina na etui tu pernema catare ta shantil tu de Christon. Amen. Shantia Marina na etui tu pernema catare ta shantil tu de Christon. Amen. Shantia Marina na etui tu pernema catare ta shantil tu de Christon. Amen. Shantia Marina na etui tu pernema catare ta shantil tu de Christon. Amen. Shantia Marina na etui tu pernema catare ta shantil tu de Christon. Amen. Shantia Marina na etui tu pernema catare ta shantil tu de Christon. Amen. Shantia
Shantia Marina Naikui, Purnima Kathara Dashan and Fields of the Kistom. Amen. The Father Mary, the process of unity, effectuar vivificarea, effectuar scriptura putam Jesus. Shantia Marina Naikui, Purnima Kathara Dashan and Fields of the Kistom. Amen. The Father Mary, the process of unity, effectuar vivificarea, effectuar scriptura putam Jesus. Shantia Marina Naikui, Purnima Kathara Dashan and Fields of the Kistom. Amen. Ricacenda Filema Shutasha Purchasmone Yesus. Amen. Veznan Papa in Kapitrielsham. O Jesusi, Nei Paimekate Tonana. Nashve dobre Ktate Seferi. Leccioni Cielo Gispirita. Orsi Domosa Tace Kamashon Nevoi Pernashira. Amen. Nel mistero trezzo multimite mentoi purus dimine Iesus et metera. Atu cielo scencro femre vitar temperatura yoga mesa yoga in cielo astronato. Boca sono vertici menai sa, nai pai sona, dei vari mera torta, e monane repetire tutti, onani rameti. Amen. The Paleme Marie, your closer sopi mentue becuari e mitece sagrade becuare struti barcutan Jesus. Santa Marina nai, noto corne cara, lasciami spirito di son. Amen. The Paleme Marie, your closer sopi mentue becuari e mitece sagrade becuare struti barcutan Jesus. Santa Marina nai, noto corne cara, lasciami spirito di son. Amen. Palemi Marie, your closer sopi mentue becuari e mitece sagrade becuare struti barcutan Jesus. Santa Marina nai, noto corne cara, lasciami spirito di son. Amen. The Palemi Marie, your closer sopi mentue becuari e mitece sagrade becuare struti barcutan Jesus. Santa Marina nai, noto corne cara, lasciami spirito di son. Amen. The Palemi Marie, your closer sopi mentue becuari e mitece sagrade becuare struti barcutan Jesus. Santa Marina nai, noto corne cara, lasciami spirito di son. Amen. The Palemi Marie, your closer sopi mentue becuari e mitece sagrade becuare struti barcutan Jesus. Santa Marina nai, noto corne cara, lasciami spirito di son. Amen. The Palemi Marie, your closer sopi mentue becuari e mitece sagrade becuare struti barcutan Jesus. Santa Marina nai, noto corne cara, lasciami spirito di son. Amen. The Palemi Marie, your closer sopi mentue becuari e mitece sagrade becuare struti barcutan Jesus. Santa Marina nai, noto corne cara, lasciami spirito di son. Amen. The Palemi Marie, your closer sopi mentue becuari e mitece sagrade becuare struti barcutan Jesus. Santa Marina nai, noto corne cara, lasciami spirito di son. Amen. Palemi Marie, your closer sopi mentue becuari e mitece sagrade becuare struti barcutan Jesus. Santa Marina nai, noto corne cara, lasciami spirito di son. Amen. Da creatus de Virgine Spiritus Sancti. Grazie a te, Renato, grazie per il testimone. Amen. Doctor Luar and their Luar soia becuarna na intuit. O Iesus, ai pai mântate tona, nasce dobre ctate să fie, legioi de cielo de spirita, orsi domos tace calma son nevoie pânășirea în camera. În misteri în capte să multimite mendoi, săncitul de Iesus, it mai crucine crapă în mai pe calvariu. Atitudine în ciel, ușet prosperul, armă iute, uva pomesta iute, sine ciel ascunto. Bucaton de perdismena e sot nei vai tona si pali nei vai torata, e mos na der de birne să din porna diran vai kece. Amen. Padre Maria, per proprio soprimenti, e per cuore di sacra, e per cuore di barco con Jesus. Shantia Marina na intui fruto per nema gatara tashan fields of the kistom. Amen. Padre Maria, per proprio soprimenti, e per cuore di sacra,
cuore spiritual Iisus. Šventė Marija, Naivui, tu purnima Catarata, Šefito Dekiso. Amen. E Padre Maria, che proprio sopra e del cuore vincitata, lei del cuore spiritual Iisus. Šventė Marija, Naivui, tu purnima Catarata, Šefito Dekiso. Amen. E Padre Maria, che proprio sopra e del cuore vincitata, lei del cuore spiritual Iisus. Šventė Marija, Naivui, tu purnima Catarata, Šefito Dekiso. Amen. Padre Maria, che proprio sopra e del cuore vincitata, lei del cuore spiritual Iisus. Šventė Marija, Naivui, tu purnima Catarata, Šefito Dekiso. Amen. Padre Maria, che proprio sopra e del cuore vincitata, lei del cuore spiritual Iisus. Šventė Marija, Naivui, tu purnima Catarata, Šefito Dekiso. Amen. Padre Maria, che proprio sopra e del cuore vincitata, lei del cuore spiritual Iisus. Šventė Marija, Naivui, tu purnima Catarata, Šefito Dekiso. Amen. Padre Maria, che proprio sopra e del cuore vincitata, lei del cuore spiritual Iisus. Šventė Marija, Naivui, tu purnima Catarata, Šefito Dekiso. Amen. Padre Maria, che proprio sopra e del cuore vincitata, lei del cuore spiritual Iisus. Šventė Marija, Naivui, tu purnima Catarata, Šefito Dekiso. Amen. Padre Maria, che proprio sopra e del cuore vincitata, lei del cuore spiritual Iisus. Šventė Marija, Naivui, tu purnima Catarata, Šefito Dekiso. Amen. Salutiamo Dio e Spirito Santo. Ficacena Vilema, Ștătașe, Virgin Moneitas. Amen. Sopra l'ora del buon sole del cuore non hai più. Bezan Batai, Cataliascia. O Gesù, n-ai farmecate tona, naște toate state să fere, lecioi nel cielo che ci spirita, forse da nostra pace canna sopra voi conoscere. Amen. Misterile festa mundimite mendoi, Cristi dici cărtuarne Krishna Mata Kapara, Atiu cei cielo și întroteiului, Arcu Mestria Iocto, Păpuri, Saiocte, Ține Așurătop. Perdonte fortissime naie spot, nai faia tona, in paghi net calcole tam, e mos naie per divino nubi, ora ierom per tieci. Amen. Palemi Marii, Chiar Closer, Soti Metue, pe cuare Mitece Sagrade, pe cuare Struti Barcu Tănt, Iesuse. Santa Marina Nae, tutto per me peccato, lasciami Cristo che sono. Amen. Palemi Marii, Chiar Closer, Soti Metue, pe cuare Mitece Sagrade, pe cuare Struti Barcu Tănt, Iesuse. Santa Marina Nae, tutto per me peccato, lasciami Cristo che sono. Amen. Palemi Marii, Chiar Closer, Soti Metue, pe cuare Mitece Sagrade, pe cuare Struti Barcu Tănt, Iesuse. Santa Marina Nae, tutto per me peccato, lasciami Cristo che sono. Amen. Palemi Marii, Chiar Closer, Soti Metue, pe cuare Mitece Sagrade, pe cuare Struti Barcu Tănt, Iesuse. Santa Marina Nae, tutto per me peccato, lasciami Cristo che sono. Amen. Palemi Marii, Chiar Closer, Soti Metue, pe cuare Mitece Sagrade, pe cuare Struti Barcu Tănt, Iesuse. Santa Marina Nae, tutto per me peccato, lasciami Cristo che sono. Amen. Palemi Marii, Chiar Closer, Soti Metue, pe cuare Mitece Sagrade, pe cuare Struti Barcu Tănt, Iesuse. Santa Marina Nae, tutto per me peccato, lasciami Cristo che sono. Amen. Palemi Marii, Chiar Closer, Soti Metue, pe cuare Mitece Sagrade, pe cuare Struti Barcu Tănt, Iesuse. Santa Marina Nae, tutto per me peccato, lasciami Cristo che sono. Amen. Palemi Marii, Chiar Closer, Soti Metue, pe cuare Mitece Sagrade, pe cuare Struti Barcu Tănt, Iesuse. Santa Marina Nae,
Grande cuore frutti barbuta, Gesù se. Scelta Marina, Dio, tutto per me peccato, lasciami Dio de peke som. Amen. Falemi Maria, propter Sofime, Tue vecuarie, Dice Sagrade vecuares frutti barbuta, Gesù se. Scelta Marina, Dio, tutto per me peccato, lasciami Dio de peke som. Amen. Laudeate Spiritus Spiritus Sanctus. Sica genit divin assodasse predismoni etus. Amen. Doctor de luare de luare soia vecuar nanai Tui. Non abbasso Christus. O Gesù se. Nai quam cate dona, nasce dobre cate saperi, et soinicio vite spirita, forsi la nostra pace canna scione volto nascere d'amore. Falemi preservation. Non nascere, pietate sinis preta io, falemi, tutte razzi, necessete, videebus, Jerusalem, Ogemoi, Ecochain, Nefescetu, Platmegas, Lepra Praetoriaion, Ataxite Mesircentu, Siripenes, Ereduti, Veriquari, Critine Barcotan, Yemat Praespetien Alta, Olimisia, Buddha, Anda, Virgin Maria. Amen. Simpatie de Sanctus al Papa, Duce Celus et Propter Brevitar, Membria Iotova, Bonenza Iotes in Ciela, Luna Dopo. Donde vertisme nae extor, nae pain paetona, si palim ben paetoletan, emos alerte viene undi, ora nero praetesi. Amen. Falemi Maria, propter Sofime, Tue vecuarie, Videce Sagrade vecuares frutti barbuta, Gesù se. Scelta Marina, Dio, tutto per me peccato, lasciami Dio te peke som. Amen. Laudeate Spiritus Spiritus Sanctus. Sica genit divin assodasse predismoni etus. Amen. Soia Xilis Mir. Tutto per me, Saint Domenico. tutto per me, Saint Teresa Calcutas. tutto per me, Devout Martyr Shiftar. tutto per me. Memortate Spiritus Spiritus Sanctus. Amen. Gan ipotezesa, morgen kringen nos uro, stefan lite de du.
O Zot Jezu Christ, hy besoj se vërtet I pranishëm në sakramentin të jetë të shenjtë të altarit, pranoje adhurimin që po ta bëj si shprehje e dëshirës që të adhuroj vazhdimisht në të shenjtrueshmin sakrament. Të falenderoj për dashurinë e zemrës sante që ke për mua. Nuk di të të falenderoj më mirë, përveç se të të paraqes të gjitha veprat e adhurimit, nënshtrimit, duresës dhe dashurisë së zemrës sante, që I bëre gjatë jetës së vdekshme në tokë, dhe do t'i kryej për gjithmonë në qiell. Kështu dëshiroj të të dua, të të lavdëroj, të të adhuroj, sipas zemrës sante, aq sa kam mundësi. Bashkohem me flimë fillore, me të cilën ti vetë I flijohesh atit. Po të kushtoj gjithçka çfarë kam dhe çfarë jam. Dhe po të lutem, shkaton e mua gjitho gjë që është në të vare, dhe mos lejo që të ndahem asnjëherë prej teje. Gjyrën e sotëm na jep një shembull të vetëm të asaj që mund të jetë një përvojë vërtet dhe e gjatë çlirimi, kur na të fton Josefin, shtipu nga barra të mërshme e të shimit në lidhje me mëkatën e nusjes së tij.
të dashur të Marisë. Mund të imagjinojmë tronditjen e këtij njeriu të drejtë, si quhet në shkrimet e shenjta, i thirrur të përmbush ligjin duke mos u kënaqur vetëm në zbatim, por ta integrojë në forcën e vet për të hapur gjithnjë një lindje të re. Dhe të çliroj nga çdo formë sklaverie. Dhe Jozefit, Injili i Mateut i rezervon një vend të rëndësishëm, të posaçëm, rolin e madh që të jap pëlqimin. Pas gjykatës Mateo, sikurse gati çdo gjë varet nga bindja, nga pola e Jozefit, jo të Marisë. Kur u zgjua nga gjumi, Josefi bëri ashtu sikurse i kishte urdhëruar engjëlli i Zotit. Dhe e mori me vete Marinë, fatën e saj. Kështu përmbushet profecia e Jeremisë. Zoti krijon një shtëpi të re mbi tokë, gruaja do të mbështjellë burrin. Shpesh edhe Zoti sot kërkon gjëra që ndoshta janë të parlogjikshme. Gjëra që kundërshtojnë mendimet tona, mendimet e botës. Shpesh kërkon për nesh një botë të rrethuar. Të rrethuar në kuptimin mirë të fjalës, jo që nuk mund të arsyetohet, nuk mund të shqyrtohet, por ndoshta nuk ka një rezultat aty për aty. Bota sot më kërkon një përgjigje të njëhershme për çdo gjë. Do të vinë ditët në të cilat do të bëjë të lind nga Davidi një pip i drejtë që do të mbretërojë si mbret i vërtet, dhe do të jetë i urtë, dhe do të ushtrojë të drejtën dhe vërtetësinë në tokë. Jesu Krishti u lind në rastin e bindjes së Jozefit dhe Marisë. Të dy ishin të bindur ndaj urdhrit të perandorit Qesari August, i cili kishte porositur që të gjithë njerëzit të regjistroheshin, secili në vendin nga i cili doli fisi i tij. Jozefi zbriti në Betlehem, të ishin nga fisi i Davidit. Zoti e dërgoi në botë birin e tij të vetëm, që ai të vdiste për të na shpëtuar neve, njerëzit, dhe ishte bindja ndaj Zotit që e vishte me mishin e njerëzve dhe e buri shërbëtorin e vëllezërve të tij. Në lindjen e tij, angjëjt u predikuan njerëzve që nëse nuk e imitojnë këtë mësues filon në bindjen e tij, ka se ta
mbështesi paqen e vërtet në zemrat e tyre. Lavdi i dytë në më të lartin qiell e paqen mbi tokë njerëzve që i ka për zemër. Kush mund të ketë vullnet të mirë, nëse ky nuk do të jetë vullnet, sipas vullnetit të Zotit, i cili vetë është me të vërtetë i mirë? Që lutemi së bashku të mësore, libra të dorë, në faqja 289. O hyj me ija vendim, lavdiatit e dilet e shpirtit shenjtë, Alleluja. Krijues i madh i rruzullit që nxjerr truallin e botës, duke ndarë ujëra të mërzitshme të patundshme e bëre tokën. Plagët e mendjes së djegur pastro me forcë të hirit, që me vaj të shlyej veprat, të shuaj popet e mbrapshta. Mashkull. Bëj akte drejt, do birras në afi, në shpirtin ngushëllues, sundues në shpirtin të shembullve. Amen. Rëndoj popullin tënd, tani e për gjithmonë. Kush beson në Zotin është të madhi Sion, s'ka gjë që e tund mbetet për amshim. Askur do të rëzundoj skeptri të pafeve, mbi trashëgimin e drejtave, që të drejtet të mos i shtrin duart në pallëbesim. Bëj mirë o Zot, njerëzve të mirë, e atyre që e kanë zemrën e drejtë. Kurse ata që shkojnë udhëve të ligësisë,
le të shbizoti bashkë me të qbërësit. Paqja qoftë mbi Izrael. Si ka qenë në fillim, ashtu bashkë për gjithmonë i jetës. Amen. Rëndoj popullit tënd, o Zot, tani e për gjithmonë. Nëse nuk bëni si fëmijë, dhe në zemër të re me jetë të re, nuk do të hyni në përtërinë e qiellit. O Zot, nuk rënohet zemra ime, as më dashkohen sytë e mi, as nuk jepen pas punëve të mëdha, as pas sendeve që janë mbi fuqitë e mia. Përrej shpirtin e kam të qetë të qiellit, si poshtë janë ndikuar në kartën e nënës. Le të shpresoj Izraelin e Zotit, tani e për gjithmonë jetës. Lavdiat e Birit të Shpirtit Shenjtë, si ka qenë në fillim, ashtu bashkë për gjithmonë i jetës. Amen. Nëse nuk bëni si fëmijë, me zemër të re dhe jetë të re, nuk do të hyni në përtërinë e qiellit. Na Atëherë o Zot, popull mbrojtësh dhe kujtëri për hyrin tonë. I dengje o Zot hyjën, të marrësh lavdin, nderin dhe pushtetin. Sepse ti krijove gjithçka, dhe në mundësinë tënde gjithçka u bërë dhe u krijua. Ti je i dengë o Zot të marrësh librin dhe të zgjidhësh fulat. Sepse ti prerë, dhe në gjakun tënd i shpërket e hyrëri, njerëzve dhe qofisi, juve, popullit e kombësie. Dhe i bëre për hyjtë tonë mbretëri dhe preftëri, dhe ata do të mbretërojnë për mbi tokë. I keni në qiell i prerë, në marë pushtetin, pasurin, lijen, fuqinë, nderin, lumturinë dhe lavdinë. Lavdia të Birit e Shpirtit Shenjtë, Si ka qenë në fillim, ashtu tashmë për gjithmonë i jetës. Amen. na Bëre o Zot, popull mbrojtësh dhe kujtëri për hyrin tonë. Dashuria le të jetë e çiftar. Ikni me urrejtje veprave të këqija, e ndiqni veprat e mira. Duajini njëri tjetrin me dashuri madhore. Prini njëri tjetrin duke nderuar shokun më parë e më tepër. Ne kujdesim të tjerëve se jeni të shpejtë, në shpirt të nxehtë. Zotit shërbejini, në shpresë jeni të gëzueshëm, në vështirësi të durueshëm, në urat të qëndrueshëm. fjala jote o Zot qëndron për amshim. Fjala jote o Zot qëndron për amshim. Besnikëria jote me të gjitha prezditë. Qëndron për amshim. Lavdiati dhe Birit e Shpirtit Shenjtë. Fjala jote o Zot qëndron për amshim. Shpirti im me haroj mikroba e Kristit, shkuet të faqet të pyetjet. Shpirti im me madhëron Zotin, shpirti im me hare prokurit hyqel buhet e teke. Sepse shikoj me pëlqim të shërbëtorën e vetë të kërkuar, sepse që tani të gjitha prezit do të më quajnë të lumtur. Sepse kun të më vabëj për mua hyqet pushtet që i shenjtë shtemirit i Mëshira e ti vretni të vretni, për ata që e duan. e tregoj fuqinë e krahut të vet, hodhi po shëllimet e krenare me. I rëndoj princat prej proneve të tyre, e hartësoj të kërkuajtë. Me të mire i mbushi ata që s'kishin të hapan, të pasurit i nisi duar thapan. I ndihmoj Izraeli shërbëtori të vetë, nuk e sjell në mend mëshirën. Si ma pati premtuar e të vetëhan, me të mire në Abrahamit të pasarsve dhe tij në amshit. Lavdiati dhe Birit, dhe Shpirtit Shenjtë, si ka qenë në
fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. Shpirti i Me arrej florin Krisht që luajtim. Zoti vetë e ka forcuar popullin në shpresë, prandaj me gëzim të premorasen. O Zot, ti je shpresa e popullit tënd. Të falenderojmë o Zot, sepse na i dhurove lirin tënd, në të na mbushe me sërcarin e fjalës dhe dinjotjes sate. Të lutemi, Ti je shpresa e popullit tënd. O Zot, në dorën tënde janë zemrat e njerëzve. Krerave të shtetëve, jepi mençuri që të udhëheqin popujt sipas çështjes sate. Të lutemi. O Zot, ti je shpresa e popullit tënd. Ju e bërtisë dhe aftësinë të shprehin drejtet e bukurisë sate, bëj që veprat e tyre të sjellin botës shpresë dhe gëzim. Të lutemi. O Zot, ti je shpresa e popullit tënd. Ti nuk të janë të jemi të spërguar të te kostave tënde. Forcoj të dopit, ngritje ata që janë të tuaj. Të lutemi. O Zot, ti je shpresa e popullit tënd. Nëpërmjet birit tënd ke premtuar se do të ringjallemi në ditën e fundit. Pranoj në shtëpinë tënde vëllezërit tanë të mirë. Të lutemi. O Zot, ti je shpresa e popullit tënd. Qëse ke ndonjë lutje të shtuar të pjesëmarrë. Lutje për studentët, të cilët janë aty në protestë për kërkuar drejtat e tyre. Të lutemi që të jepojnë ato drejta me dinjitet, me qetësi si shpërndajnë deri tani. Dhe të lutemi edhe për qeveritarët tanë që të ulin atë autoritetin dhe arrogancën ndaj të drejtave të studentëve. Të lutemi. O O Zot, Zot, ti je shpresa e popullit tënd. Lodhja në të paqen Zot, të gjithë drejta që të ulin fjala në parantesi të nevojë. Të lutemi. o O Zot, Zot, ti je shpresa e popullit tënd. për të gjithë ata në qytetin tonë, qendër por periferit, që ndoshta kanë vështirësi për të mbyllur muajin me dinjitet, ndoshta do po jetojnë jetë mizore, me ndihmën e Zotit, me shpresën tonë, me lutjet tona, të kuptojmë që për shembull nëse këto krishtlindjet janë krishtlindje të varfra, s'ka qenë Jezusit në Betlehem, gjithsesi të kërkojmë të që është themelore në jetë, paqe e zemrës, paqe në familje, stre, grohësi familjare. Të bëjnë diçka që përmirësojnë situatën e tyre, jo vetëm duke lipur, por diçka të konkrete që ka edhe ndoshta një rezultat me afate të gjatë. Të lutemi. O Zot, ti je shpresa e popullit tënd. Të shpresohemi.
Salutami. Ohi, che la mistero Eucaristi, ma che del bugen vertet che spiritu precede, fece che ecco un giuffone sì, la forza che ti usci mi spetterò, benedite la funde, per ingiatemi della vista ne jede ne am sua, ne per Christen Gott in Sohn. Amen. De faccia trăgătești. Ciò per cuore Sozi, ciò per cuore infiniti, ciò per cuore infiniti, doni perdet, ciò per cuore infiniti, ciò per cuore sancti, ciò per cuore apudeti sancti, ciò per cuore infiniti, sacramenti crede sancti, ciò per cuore spiritus sancti, ciò per cuore Maria Anari, Viriamani, ciò per cuore dell'Ante Sancti, ciò per cuore Cristo tenuto del Santo Cielo, ciò per cuore Envitoria Virgine, ciò per cuore Saint Joseph, amici di Patria, ciò per cuore tutti per Angeli presenti in te.
nga numri 27. Nummer 4 der spielt Schenk. Hier is de Patia en huurt aan de ton, wees de glutjes dat, chopt met jou te zin. Lettere montra te pranoi me catestona, ce te munti crem toim dânjesești, mister de Schenka. Po iresem Hugh pușteacem pas me șuiberne, n-ai fans me catestona, van aperțiet de jeden evasosur. Amen. Azot kimeșir, o Christ kimeșir, azot kimeșir. Terutemi. Ten dridur nen zeden me catete diete, Poterutemi o hu Egypt pușteacem, na ciliroft lindiare e birtan, ce poem presem me gadishmeri. Ne perzoten ton Jesu Christum girentan, ce me tuie ton vermeteron, ne vaschim per spiti schenkt hu, per de jit shekwite shekwive. Amen. Doamne, David, Mihinion Sudrei. De dintre livros de Ieremis Profet. Iam, povintită, știala Ezopit. Cu tot Andris David Mihinion de Trei. Și tot împregeroi în breiti de set. De tot ietiut, e tot ustroi në vënd të drejtën e drejtësim. Dhe ato ditë, Juda do të shpëtoj, e Izraeli do të jetoj në paqe. Ja emrin e të cilin do ta quajnë, Zoti ynë, drejtësia jonë. Prandaj, ja po vjen ditët, është fjala e Zotit. Kur nuk do të thuhet më, pasha Zotin e gjatë, që i ndori biri Izraelit nga toka e Egjiptit. Por, pasha Zotin e gjatë, që e ndori dhe e thopi farën e shtëpisë së Izraelit, nga toka e veriut, nga të gjitha vendet, ku i kisha flakur, dhe do të banojnë në vendin e vet. Fjala e Zotit. Jepja mbretit gjyqin tënd, dhe drejtësinë tënde birit të mbretit, që ta gjykoj popullin tënd me drejtësi, e skanorëve të tu, tu ja të drejtën. Ai do
mëshirë do të ketë për të njerit e godetin, dhe skanorëve do të shpëtoj jetën. Qoftë bekuar emri i tij në shekuj, sa t'je dielli mos i harroste emrin. Në për të do bekojnë të gjitha fikset e Dheut, të gjitha kanët të lumtur do t'a quajnë. Linja e Jesu Kristit ndodhi kështu. Maria, njërna i tij, pasi e fejuar me Josefin, para se të banonin së bashku, u gjetë stratëzen për virtyt e Shpirtit Shenjtë. Tashti Josefi, i fejuar i saj, pasi ishte njeri i drejtë e nuk donte të publikonte festjen, mendoi të e veshojë shërtasi. Posa në mendje të vetë, vendosi të vej këtu, jam se ju duk në ndër engjëli i Zotit dhe i tha, Josef, biri Davidit, mos ki frikë të madres Marin të fejuarën tënde, sepse poshtja që është në të, usu për virtyt e Shpirtit Shenjtë. Ajo do të rinë djalë e ti ngjitja emrin Jezus, sepse ai do ta shërboj popullin e vet prej mëkateve të tij. E gjithë kjo ngjall që të shkonte në vend fjala e Zotit e tendet me profet, që byrgjera do të mbështatsen e do të vinë një ideal të cilit do t'ja ngjesin emrin Emanuel, që do të thotë hyj me ne. Josefi, si u zgjuar nga gjumi, bevi sikur se i urdhëroi engjëli i Zotit, e mori në shtëpinë të fejuarën e vet. Fjala e Zotit. Krishti është burimi i gëzimit të vërtet për të gjitha ata që presin ardhin e tij. Prandaj të drejtohemi me lutjen tonë. Eja o Zot e mos vono. Eja o Zot e mos vono. Me gëzim e presim ardhin tënde. Eja o Zot Jezus. Të lutemi. Eja o Zot e mos vono. Ti ke qenë dhe je para të gjithë shekujve. Eja e na shpëton neve që jetojmë në këtë shekull, të lutemi. Eja o Zot e mos vono. Ti krijove botën dhe gjithçka që banon në të. Eja dhe shërboje punën e duarve të tua, të lutemi. Eja o Zot e mos vono. Nuk patë prit të marrësh natyrën tonë të vdekshme. Eja e na liro nga pushteti i vdekjes, të lutemi.
Eia o Zot e mos ona. Erdhe që ta kemi jetën e plotësi, eja dhe na dhuroj jetën e amshuarshmen. Të lutemi. Eia o Zot e mos ona. Ti do që të gjithë njerëzit ti mbledhesh në mbretërinë tënde. Eja e bashkoj të gjithë ata që presin ta shohin fytyrën tënde hyjnore. Të lutemi. Eia o Zot e mos ona. Që nëpërmjet ecjes sinodale, të gjithë ne besimtarët të dimë të vetmi si Maria, të hapur ndaj fjalës së shpresës, që hyjnë adhuron e të jemi të gatshëm të përshkojmë rrugën që ai hap para nesh. Të lutemi. Eia o Zot e mos ona. O hy krijues dhe shërbues i njerëzve, ti deshe që fjala jote të mëshirohej në krenarin e hyrjes së përhershme. Po të lutemi që i ndjelimtëri byrit i bërë njerëzën e të na bëjë pjesëtar në jetën e tij hyjnore, në për Krishtin Zotin tonë. Amen. Cantate numero 7. Flia që po ta kushtojmë o Zot na bëhet të pëlqyeshëm para Teje për të marrë pjesë në jetën e anëshuar të Jezu Krishtit, që me vdekshmërinë e vet ka shëruar vdekshmërinë tonë, që jeton e mbretëron në shekuj të shekujve. Amen. Zoti qoftë me ju. Dhe me shpirtin tënd. Të lartësojmë zemrat. Jemi prej Zotit. Të falenderojmë Zotin në hyrjen tonë. Ashtu ne jemi drejt. Për një mend është punë dhe drejt, është detyra jonë dhe burim shpëtimi, që të falenderojmë gjithmonë e gjithkund, Ty o Zot, Ati i Shenjtë, hyj pushtetshëm dhe i anëshuar në për Krishtin Zotin tonë. Atë e paralajmëruan të gjithë profetët, Virgjëramen e mbajti me dashuri të patregueshme. Gjoti tregoi se po vjen dhe e dëftoi të pranishen. Ai na dha besim të përgatitemi me gëzim për misterin e lindjes së Tij, që të na gjejë të zgjuar në urat, të gëzueshëm, duke e lavdëruar atë. Dhe prandaj, bashkë me engjëj dhe krye engjëj, me thronë dhe zotërues, dhe me të gjithë radhën e ushtrisë qendrore, po këndojmë himnin e aftësate, duke thënë pa pushim. Shenjtë, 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 o Zoti i gjithësisë, qielli e toka janë plot me lavdinë tënde, Osana në lartësi qiellore, bekuar qoftë ai që vjen në emër të Zotit, Osana në lartësi qiellore. Me të vërtet që shenjtë o Zot, volimë çdo shenjtërie, Ty pra po të lutemi shëndërimin të tonë të ratë, me hirën e shpirtit tënd, që të bëhen për ne korpin të gjaku të i Zotit tonë Jezu Krishtit. Ai kur vullnetarisht po pranon të mundimet, mori buken, të falenderoi, e theu, marrtan zemrës për të vetë të tha. Merrni e hani të gjithë prej këtij, ky është korpi im që do të flijohet për ju.
Po ashtu, pasi u kryedarka, moshën e kelkun përsëri të falenderoi, u than zemrës të vetë dhe tha: Merrni e pini të gjithë prej tij, ky është kelku i gjakut tim, i beslidjes së rreth të arshuar, që do të derdhet për ju e për shumë njerëz për faljen e mëkateve, bëjini këtë në përkujtimin tim. Misteri i ferë. Glorifien tante o Zot, falim gjalljen tënde, dhe presim ardhjen tënde me mukuritë. Prandaj o Zot, duke përkujtuar vdekjen e ngjalljen e Birit tënd, po ta kushtoj bukën e jetës dhe kelkun e shpëtimit, e po të falenderojmë që na lejove të qëndrojmë para Teje e të të shërbejmë Ty. Po të lutemi me përkujtëri që Shpirti i Shenjtë na bashkojë në një trup të vetëm, të gjithë ne që po marrim pjesë në korpin të gjakun e Krishtit. Këtë të bjerë në mendon thot për kishën tënde të shprendar në kateranet e botës. Përsosi me dashuri bashkë me papën tonë Francesku, me peshën tonë Gjërgjit dhe me gjithë klerën tënde. Këtë të bjerë në mendet e për fleserit tani mofra tona, të cile pusho me shpresë të ngjallje. Këtë për të gjithë ata që vdiqën në mëshirën tënde. Pranoje dhe ata me dritën e ftyrës së. Po të lutemi, ki mëshirë dhe për ne të gjithë, që të bëhemi pjesëtar në jetën e pasosur në Marivygjë i rindëse, për Shën Josefin patin e saj, me shentërit apostoj me të gjithë qejtërit, që të helpe kërqien, që të madhërojmë dhe të rëktojmë në për Jesu Krishtin birin tanë. Në për Krishtin e për Krishtin dhe në Krishtin, të ju atë hyjë gjithë pushtetë, në bashkim për Shpirtin i Shenjtë, të qoftë do ndere dhe abdi për të gjithë shepujt e shepujve. Amen. Të bashkuar në fe, shpresë dhe shurim të lutim Zot. Amen. Qire, qire, u shenjtë rotë e mërë, ardë mbretëria jote, u hëmbu mesta jote, si në qire ashtu në tokë, u këndon të përtishme, na jetë sot, na i faje tona, si i falim ne fajtore tanë, e mos na lërë të bjerë në fundim, por na liro nga i keqi. Amen. Na liro po të lutemi o Zot për të gjitha të keqijave dhe për përsën tënde na jep paqen në ditët tona, e në saj të mëshirës sate, do të lirohemi përgjithmonë për mëkatin, do të jemi të sigurt për çdo fuzimi, duke pritur shpresën e lume, ardhjen e shpëtimtarit ton Jesu Krishtit. Ti o Zot je vetë, ti je gjithë pushtetshëm, ti je i lumturnamshëm. O Zot Jesu Krisht, ti u ke thënë apostujve të tu, po ju të paqen, po ju jam paqen time, mos i shikohu mëkatet tona, por fen e kishës sate. Jepi asaj sipas vullnetës tënde, paqe dhe bashkim. Ti që jeton në mbretëron në shekujt e shekujve. Amen. Paqja e Zotit qoftë për herë. Dhe me shpirtin tënd. Jepi njëri tjetrit shenjën e paqes. O qendi, Ti që shpirë me katet e botës, ki me shirë për ne. O qendi, ti që shpirë me katet e botës, ki me shirë për ne. O qendi, ti që shpirë me katet e botës, jep na paqe ne. Ja qendi i hyt, ja i që shpirë me katet e botës, lumata që janë të ftuar për fillesën e qengjit. O Zot, nuk jam i lejnë të martirë në kresën tënde, por tua një pjatë të vetme, dhe shpirtin të shërove.
Corpus Christi. Corpus Christi. Corpus Christi. Corpus Christi. Corpus Christi. Hanggang number 10 to 10. Corpus Christi. Te lutemi. Bëj po të lutemi o Zot, të fitojmë mëshirën tënde në tempullin tënd, që të bëhemi gati si një vet për të kremtet e afërta të shpëtimit tonë, në për Krishtin Zotin tonë. Amen. Zoti qoftë me ju. Dhe shpirtin tënd. Ju bekoft hy i gjithë pushteqëm, afi e biri e shpirtin shenjtë. Amen. Me shash kryer shkollën e paqe. Amen. Hanggang number 4 to 10. Amen.